I kemi pyetur qytetarët shqiptar në rrjetet sociale për sa i përket ndalimit të qeseve një përdorimshme, pra qeseve plastike, dhe më pyetjen, a jeni dakord me këtë ligj të ri për ndalimin e qeseve plastike, dhe 79% atyre që morën pjesë të pyetësor janë shprehur që janë dakord me këtë vendim i cili nga dita e sotme është dhe ligj për Shqiprin. Shohim disa ka komente se si e kanë komentuar këtë vendim. Një pjesë e madhe janë shprehur se është një vendim i mirë për shkak sepse do të ullë ndotje në ambient dhe sigurisht mund të zëvendësohen me çanta apo qese të tjera, por ka pasur qytetarë të cilët janë shprehur që në fakt duhet riciklimi i tyre dhe kjo mund të ishte një zgjidhje tjetër alternative, po po ashtu nuk ishte pse të largoheshin nga tregu qeset, por mund të vendoseshin qese të riciklueshme dhe jo të hiqnin qeset për shkak se do sillnin pak problematika te qytetarët shqiptar. Por shohim se cilat shtete në bot kanë ndjekur praktika të ngjashme me këtë tonë për të hequr qeset plastike. Këto janë shtetet në Evropë të cilat i kanë hequr, nisim me Danimarkën e cila ka qenë një prej shteteve të para që i ka larguar qeset një përdorimshme duhet ta theksojmë, Irlanda, Anglia, Italia, Franca, Austria, Skocia, por edhe Gjermania. Këta shtete mund të përdorin qese të trashat e cilat janë si pas ligjeve të tyre normale për të përdorur dhe jo qeset e hollat e cilat janë hequr edhe nga dita e sotme nga Shqipëria. Shohim dhe shtetet e tjera në Afrikë ka një numër të madh konsiderueshëm shtetesh që po ashtu i kanë larguar qeset plastike nga përdorimi i tyre. Shohim Kenya, Kameruni, Tanzania, Etiopia, Uganda, Afrika Jugut, Maroko. Shumë shtete edhe në Afrikë që po ashtu kanë ndjekur të njëjtat politika për ndotjen e ambientit. Shohim në Azi, Kina, një prej shteteve të para që e kanë ndjekur këtë, Bangladeshi, Kambodja, Hong Kongu, India, Indonezia, Malezia, Tajvani. Duhet theksuar që një pjesë e madhe e shteteve jo vetëm që e kanë hequr, por kanë vendosur dhe si mënyrë alternative për të vendosur një taks shtesë për të ndikuar te qytetarët që mos të blejnë qese plastike dhe kompanitë, pra dyqanet, supermarketet, mos t'i blejnë që t'u ashesin qytetarëve të tjerë në këto shtete. E mbyllim, shohim edhe kontinentin Amerikan, shohim Amerikën e Veriut dhe Amerikën e Latine, në Kaliforni, në Hawaii, në New York. Në fakt, Amerika ka shumë pak shtete në cilat janë të ndaluara qeset një përdorimshe, pra qeset plastike, kurse në Amerikën Latine është Argentina, Brazili, Kili, Kambodja. Dhe e mbyllim me Australi, në fakt në Australi disa zona e kanë këtë ligj, këtë vendim ku ndalohet, kurse pjesa e tjetër ende nuk ka vendosur një vendim të qartë për t'i larguar përfundimisht blerjen, importin apo qoftë dhe prodhimin e këtyre qeseve plastike.